Natyrën intervistave nga qytetarët serb që jetojnë në Kosovë, rolla i vjen qytetarëve shqiptarë që jetojnë në Kosovë. Pablo, çka mendoni për ato intervista që i bënë me serb? Ato intervista kot i ke bë. Pse? Shkijet kur nuk folin mirë për shqiptarët dhe shkat mirë nuk ka. Çish beskon shkat? Shkijet janë mirë vetëm kur deshin ato do të mikshyr, a kanë dek ajo? Mikshyr mirë. Jo, s'bën racist, Pablo. Jo, nuk ka punë racist, po në Mitrovic kush hini? A që ta shkije kanë hini? Që ta shkije kanë hini? Ska të mirë. Dhe më thonë, ata ishin kundër Vučićit edhe kundër atyre që kanë imberi. Këtë thojnë që shtu me goja në zemër, mi preja, ata këtë janë Vučić, e qesin kanë i Vučić. E qëfar, a kine mesaj anë i apel drejturit dhe tyme? Ka mesaj, ishala Allah i unimon këtë në policëve tonë, edhe shtetit Kosovës, edhe mirë njerë kemi morë pojena shumë të mirë të fortë, edhe bomi të fortë, edhe bomi bashkomi shqiptarët njerë edhe për gjithë morë. Po një mesaj drejtuar sërve? Sërve ju drejtojna në të kthejen kana, e gjojnë jetën edhe që ashtu në të punojnë, i prashitin orat, kthejen edhe s'kishe e banë. Se po me ndonë që sërve që për ora kanë me të? O shkijet, qërë nga, këta janë ketë këthujmë kana, po a i pjaqit, pi blokon, edhe se këta janë hazër, qërë këta vet ikin, nuk rrinë, se këtë shqiptarën, të naonët janë. Shqiptarët një gabimin të e bon për mu, që do të thmi ma shumë e bon, me prodhu thmi, rini me pas ma shumë, që na jemi. Na e pom që patë shumë, dhe më thonë, ezitime dhe me na dhonë intervista sërët. Po, dhanë intervista, ta me zemre, kanë po vetën se ku i ka që Vučići. Vučići i ka shtë interë. Mu, para disa ditë, më ka thonë i komandant, për 3 orë na e pasërtojmë verijen. Po, nuk gjuhet me zagarë lidhë, me majtë përdore. Milëshu, shqiptarët janë, dhe shluftarë, dhe shpuntorë, dhe shkat e lëpsh. Shemëllë, së kur të jeni gazetarë që i rrasë, shku do i bënë. A kine mesaj për nënkretarë e lisës sërpska që e organizojë surë me Milana Dojqiqit, që a kimi thonë? Milana Dojqiqit për thomen në t'i zbulon krejt ata shkije që e kanë shtim për Beogradit, a i vetë më ka hu, pa i s'ka, a ma në t'i zbulon ata, po dhe nëse në shqiptarë ka punu me ta, në t'a tregon lirish burë. Pavlok, pra ti thohë pak ma edhe për Milana Dojqiqit që tu i thujnë Kosovë pa. Kina e mesaj tjetër? Ko mesaj që me bo me zonë, e di me më përga në një, se aj, vëva ki e fshi. Se qef këm pas me hongër një me ruën. Radojqiqit jashi 7000 lukët që i ka, edhe macat e zëjt që i ka, kret jashi fshë, ha. Bernonën e shkavit aj atë në me bo. Kër më thanë që i ka mynë shqiptarë, Gjakob, jem konë të ku pa ta. Jem konë të ku. Naj mesaj tjetër? Për naj mesaj drejtuar Radojqiqit. Radojqiqit për thomë që këtu i thojnë Shqiptarije. Po, këtu i thojnë Shqipni, këtu i thojnë Kosovë, qka dush, këtu kote ka. Kote ka këtu. Kejtë mirë janë, policia e ka dhonë provimin. A je ga qëmë ti nëse i vim venin? Nese shkoj hinë gryka tje, ti kom që fatë të me. 70 vjetë ti kom apet hinë gryka tje, kur të më thirri? Bravo, Pablo. Falimderi shumë, aty të përshëndes, ishalla të hes puna edhe shkojnë për parë. Falimderi shumë, Pablo. Me hajri shumë. Falimderi shumë, edhe shikuzve që në ndjekën. Pa tjetër, i përshëndes krejt, i përshëndes se luft më sve pasi, lufta nuk është e mirë kërkon, edhe ata e kanë pohon, edhe Amerika jam ledhi pëjt që tërjeki pi kufinit ato, po mi besu zbonë se shkavi e ka rujt sakicën. I ka thonë në këshies vetë, qërë kësë sakice kom rrujt për ty, shqiptarit. Shqiptarit dhe shkije në konë bashkë, edhe i ka thonë që këtë sakice kom rrujt për ty me të prejën. Pra nuk i besuat sërbë? Ja, si besuat sërbët, kur? Kur si besuat? Falemdhejë shumë. Qa me bëha? Falemdhejë. Hajde, kalemirë. Kalemirë, falemdhejë. Ju përshëndes, këtë, puftën shqiptarë ka janë, i përshëndes edhe gjithë shqiptarë që ka janë përëndim. I përshëndes edhe krejt familjen teme dhe ku ka shqiptarë, Shqipni, Malzi, ka pat shqiptarë dhe të më konë një ven, anin politikë si folin kjo aja shtu, ama një ven më konë, më konë një zonë, kur së një thenë, dhe shtoga më konë me një ven së një thenë, një e thenë së herë të dushë. Bravo, sigurisht.